Hej, më ka bo shumë përshtypje tek veni ku jam. Po si sa mrapa janë këta njerëz. Janë shumë mrapa. Sinqerisht. Shife plazhi. Shife. Ore, pik muzike. Pik muzike me asnjë vend nuk kam nigju një muzikë. Jemi 5 ditë tu. Nuk ka një muzikë këta njerëz. Janë të çmendur se s'ka mundësi, duhet vinë në Shqipëri të mësojnë si bëhet turizëm. Si ç'bëhet këtu? Ç'bëhet, bre, ç'bëhet? Ere, mire. Kështu pra, mos u ashtu se pa merak. Si pik muzike. Pu, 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 pu. Ja. Mendova se kishin vënë muzikë, po. Sot, s'janë njerëz. Nuk janë njerëz. S'ka pikë zhurme. Nuk ka pikë muzike. Ç'është kështu more aman. Problemi është që si në këtë vend dhe në të gjitha vendet që shkojmë jashtë shtetit, këta nuk kanë bokse, mor, nuk i kanë instalu fare bokset, mor. Ku janë bokset? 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 Asnjë muzikë. S'ka mundësi mor zoti mas. Ah, music? Music? No box? Eh, music? You know? No, eh, okay, thank you. No. S'bet llaf. Nuk bet llaf.